Shikues nderuar, do të jemi në këto momente në këndin e të ftuarit. Me mua në studio është avokati Ndue Pjetra. Mirësellët. Mirësellët. Zoti Pjetra, do të ndalemi fillimisht në ngjarjen e rëndë e cila ka tronditur që prej ditës së njëjtë mbar opinionin publik, bëhet fjalë për vetë flijimin e nën e bi në zonën e kombinatit. Ndërkohë, prokuroria dhe policia kërkojnë një hetim të sekteve fetare në Shqipëri. Si e shihni nga ana ligjore? Tani, si thonë asaj, ma mirë vonë se kur. Se dikur kanë pas thënë që feja shqiptarit është shqiptaria. Dhe po t'i referon atë gjithë të në pamarësisht se nuk janë historina, po janë gjana që të vërteta. Pra, ka pas një fe, pra që në vitet e para në Shqipëri, dhe feja është feja e krishterë. Pastaj gjitha degëzimet të tjera ishin degëzime që edhe pema kur lëshon deg, automatikisht do bien deg të saj. Nuk mundet në asnjë mënyrë që të arrin në këto krime makabre, sepse këto janë gjëra që janë të tmerrshme, si thohen askuj, as në filma nuk t'i beso kush, që njeriu e vdekun ta mash se do të ngjallet, ringjallet. Janë disa gjëra që kanë arrit që të shkatrojnë trunin e njeriut, aq më tepër në këtë kohë që siç është Covid-19. Edhe ky është një element për të shkatruar trunin e njeriut. Prokuria dhe policia normalisht janë vonë, jo vetëm për rastin konkret, por ne gjithmonë, po nuk u bame i smur, pra smunja na çon te doktori, halli na çon tek avokati, pra ne nuk jemi njerëz shqiptar, por në përgjithësi janë njerëz, janë njerëz që arrin ta kurojnë, arrin të respektojnë rregullat e vetvetes. Pra nuk e duan veten fare. Nuk e duan sepse janë të shkatruar prej 50 vjetëve me regjimin e Enverit, 30 vjet me Salën dhe me Edi Ramën. Pra jemi në një pikë që ne asnjëherë nuk po na vjen gosht. Ne edhe çuditërisht që vinë nga bota ambasador të huaj, po të marrim, pra nuk na vjen kush një ambasador amerikan që të jetë shtetas amerikan, vetëm kinez, japonez, do sekte që s'di çfarë them. Pra, edhe sa po vinë këtu vetëm luftojnë në trunin e shqiptarit, sikur ne me ne do me bë prova gjithë bota. Atëherë si duhet veproj ligji në këtë rast? Automatikisht që ligji, tani tek feja është një gjë që është shumë disa njerëz që janë fetar në kuptimin e fjalës, nuk arrin ta konceptojnë një veprim të tillë, çfarë ka ndodhur. Dhe këto janë rituale ekstreme nëse pikërisht pra, po ato nuk mundet edhe shteti as kërkush nuk mund t'i ndalojnë me ligj të kryejnë disa veprime, sepse është shkelja e drejtave të njeriut. Por në këto duhet sensibilizohen këto situata në mënyrë që njerëzit të shohin, të ruhen, të mos kenë kontakte, pavarësisht se njerëzit vinë të marrin parë fe të ndryshme, shoqata të ndryshme, shumë donatorë të huaj që vinë tu dhe vinë vetëm për të shkatruar, nuk vinë asnjëherë dhe fitojnë për veten e vet. Ja është. Po rrezikohen çdo ditë më tepër qytetarët shqiptarë nga këto lloj sektesh? Kjo është një nga rastet, e kupton, një nga rastet, se shqiptarët u shkatruar janë për ditë po marrin arretim nga gjendja ekonomike, nga të gjitha, por ama tek feja është një gjë që pa shumë e rëndë nuk mundet asnjë njeri, person që të arrijnë të konceptojnë se çfarë po ndodh. Por këto veprime prokuroria duhet ndërhyjnë me një herë urgjentisht, pra, të shohin ku janë të sili, ku janë të organizata, ku merren to. Po shkojnë e merren me makina, me gjëna, me do historina që harrojnë se çfarë del, pra, çfarë del nga këtë me ta patregu anër, nuk e kishe menduar që mund të ndodhte. Pra, është si puna e di që do ngjallet ai Selamoni në Izrael edhe njerëzit po presin të shohin të vdeknin nga varret dhe të shkojnë diku tjetër. Diçka që edhe normalisht nuk ka se mund të jap një interpretim logjik, por juridik i jap për faktin sepse kemi të bëjmë me disa veprime që mendoj, bile duhet ishte kanë e mirë, a duheshin konsultu përpara të gjëra me prokurorin apo të jepen në media. Është një diçka të tmerrshme. Nuk mundet të përcaktu askush se çfarë ka ndodhur. Nuk i besohet askujt. Për të lënë pas këtë ngjarje vërtet
Shumë të rëndë, që edhe ju e thatë që ndoshta prokuroria duhet të ishte konsultuar më herët edhe më pas të dilte edhe në media. Megjithatë, bën mirë që del edhe për të njohur se çfarë veprohet në sy tan, edhe në hundën tonë, le të themi në këtë mënyrë. Po ta menosh nënën logjike në një shtet demokratik, këto veprime, ndodhin çdo lloj veprimesh. Ky është një veprim pra që tregon që në atë zonë, shefi i komisariatit, punojësi i policisë, oficeri i krimeve, të gjitha ajo zonë është e mbyllur. Pra, për mu duhet japin me një herë dorëheqje të largohen një herë e mirë nga ajo. Po si më nuk kontrollohet një vit një person? Një vit. 15 muaj. Po, një vit e i gjys, po themi një vit e sa muaj, nuk keni informacion ti inspektori i policisë asaj zone se çfarë noll në atë familje. Pra janë detyruar njerëzit me thonë që ka me të mrenë, zoti, a dy e gjanë, qa noll. Pra, e kupton që nuk punon kush me përgjegjësi. Me bë me i thënë shkoni atje runi ashashin aty në policëve, gjithë i kenë mal në atë ditë duke rujtë ashashin që prallohet e të bëhet. Pra është jemi të çorientuar komplet. Ndërkohë, avokat, ju keni mbuluar çështje të shumta në gjykat, duke hedhur edhe kritika mbi trajtimin psikologjik të të akuzuarve. Çfarë ndodh më konkretisht? Faktikisht në gjykatat e Shqipërisë tani jemi në një runa zot, si themi. Kolaps. Runa zot se çfarë ndodh. Pra, marrën gjykata seancën, gjyqtari i seancës dhe thot, në qoftë se do jemi rradhën tjetër me mo. Pra, sepse pret nga momenti në moment që të largohet ose ndjen vetë largimin, dhe në qoftë se do ishte e mira, unë për ju bëj një thirrje gjyqtarëve, edhe prokurorëve. Qoftë se ndjen se do të largohen, mos merrni qaf njerëz, largonu vetë me dëshirë. Jepni dorëheqjen. Kjo është një mesazh që duhet ja jap sot në këtë media. Pra, në çdo përfundim seance gjyqtari thotë që e lam seancën për në fund të korrikut, nëse se jemi bashkë. Pra, si mund të japsh një vendim kur ti e din që nga çdo moment kërcënohesh nga largimi nga puna? A je në kushtet që mund të japsh një vendim? Nuk mund ta japin asnjë. Dhe do ta lëm për në shtator, thot, nëse jemi përsëri bashkë. Prandaj jemi out krejt. Tani vim tek psikolog, sepse është shumë e rëndësishme puna e psikologut. Ligji shqiptar ndon se Ministria e Drejtësisë ka një drejtori të cilat merren me profesionet e lira, por ka një problem shumë delikat. Kush e kontrollon psikologun? Psikologu ja merr fëmin burrit, ja jep grus, ja merr grus, ja jep nëpërmjet akteve ekspertimit. Kundrejt edhe rrushfete edhe problemeve të tjera që tashma janë të identifikuar, por pak rëndësi ka. Çfarë ndodh? Në momentin që i merr fëmin grus, nans, mund t'i marrë fëmin edhe 3 vjeç, 5 vjeç, po themi, ja jep babs. Dhe ajo gru tani çfarë duhet bëjnë? Ajo çmenet, ajo kalon jashtë, kalon kushte jashtë normales dhe detyrohet që të kryejë një krim, një vepër penale. Sepse pra tani kush është ai institucion ose ai ekspert që duhet ta kontrollojë aktin e ekspertimit të nxjerrë nga psikologu? Nuk ka. Pra psikologu bën tani çfarë të duan vetë. Ky është tot menimi im. Po mirë më zotëri, menimi jo tash. Pa duhet dikush ta vërtetojnë këtë menimin tan. Pra jemi jashtë logjikës në gjykata. Dhe shumë raste, nuk them shumë, por me qindra raste ka ndodhur që gjitha problemet ka ndodhur tek psikolog në gjykata. Dhe është shumë e nevojshme të ngrihet zani. Ne jemi drejtuar Ministrisë së Drejtësisë dhe i kemi thënë që të merren masa 1 minutë më parë për të gjetur një mekanizëm që këto akte të verifikohen, të kontrollohen. Se gjyqtari s'ka çapo, se gjyqtari nuk është profesionist i kësaj pune dhe i thot psikologës jep menimin tan. Gjykata nganjëherë hyn që psikologu kur është ndryshim, po kur e jep, se kemi pjesën më të çuditshme që psikologu në gjykat e jep taksative, automatikisht thot është e nevojshme, thot nëse më lan burrit, më lan grus, ose nëse më lan grus, më lan burrit. Po ka dalë ose ku jetim ose s'ka asnjë njeri eksakt. Pra gjithmonë këto aktet e ekspertimit që janë eksakte, do thotë që janë me hile. Pra dhe aty gjykata s'ka çfarë bën.
Se nesër pas nesër ndodh diçka dhe mund përgjegjësi gjyqtari. Ndodh se s'ka majt asnjëherë askush, ndodh se nuk jashtë komunikuar ose nuk është ndonjë ky problem përveç se në dikur të KL2-ja, Këshilli i Lartë Drejtësisë, tani KL2-ja është thjesht e formalizuar, thjesht KL2, por nuk ka se ka bë nezjen e motorëve për të filluar punë. A është në mendimin tuaj e mjaftueshme roli i psikologëve tek të akuzuarit? Automatikisht është e nevojshme. Se nuk mundet asnjëherë një Dhe sa e mjaftueshme më saktësisht deri në këtë moment që flasim? Tani duke duke referuar gjithmonë në gjyqeve në përbot, psikologu lë rolin shumë të rëndësishëm. Ne nuk kemi edhe një gjë tjetër që mund ta përmend pak gjuhën e trupit. Tu nuk ka një shkollë të mirëfillt të gjuhës trupit. Specialistat e gjuhës trupit e kuptojnë në moment që ky deputeti në parlament ashtu rrajt. Ja fut kot. Ky në gjykat avokati ja fut kot. Pra, në gjykatat tona nuk kemi një. Nuk kemi ne dhe ata tani çfarë do thot psikologu? Personi pavarësisht të deklarimet. Nuk më intereson dënimi e denon se denon çau bë. Por në kushtet që është i dënuari, psikologu duhet të jetë për faktin vetëm për këtë shkak që duket sikur i pandehuri, po themi, ka vu dorën në një vend dhe është majt dhe mbahet. Ku mbahet? Mbahet te psikologu. Dhe ka një perceptim që në qoftë se unë po gënjej, ky psikologu po më kupton që jam të gënjej, e kupton? Qartë. Dhe nuk është problemi që të gënjesh. Njerëzit duhet, se edhe burgu nuk është në gjë që do shkoj tani të baj burgu dhe dal për jashtë. Problemi e thotë rehabilitimi, a je rehabilitu? Po nëse shkon në burg, në këtë forma, vash lekt, ula vitet, bana, ktheva, dhe unë su rehabilitova. Ti keni është një koncept në Shqipëri i çdo përnojës person që merret me shpërndarjen e drogës, me shpërndarjen me prodhimin e shashit, mundohen që t'i kenë ata lek të vendosura në një vend që sapo të ndalohet, marrin ta lek. Pra, ta e konsiderojnë që në moment që nisin punën, që lekt e burgut milen vedi, thot. Pra, koncepti i njeriut, që thot, lekt për cilën nuk pa baj vepër penale, milen aty që dalin nga burgu. Nga ana ligjore, si përzidhen psikologët në gjykata? Tani është një shumë problem. Ne kemi bën hetimet tona si shoqat. Kemi konstatuar që 3-4 vetë në gjykatën e 5 psikolog marrin gjitha punë. Për shembull, vitin 2019 janë marrë me 3-4-5 psikolog. Tjerë kanë një çështje, 2 çështje për një vit, jo më shumë. Dhe aktet e ekspertimeve këtyne nuk ka se i ka verifikuar kush, nuk ka se janë një rast ishte tani që me atë Valbona Tresken e përjashtun, pra je urdhri i psikologut dhe nëse përjashtohesh nga gjykata për këtë fakt ti duhet t'japsh ndërheqje, nuk mund t'jesh ma urdhër psikologu, nuk mund ti t'japsh drejtime kur ti për mangësit tuja largohesh nga çështja. Pra, të largoj nga çështja për paaftësi ose për veprime korruptive, për mua automatikisht duhet të largohesh. Tani 5-6 vetë marrin gjithë deri tani. E njëjta gjë ka ndodhur faktikisht edhe me avokat kryesisht. E njëjta gjë. Këta janë dallaveret, si thonë në gjuhë popullore, të gjykatave. A ndodh kjo edhe në proceset gjyqësore me të miturit? Pikërisht po. Tani unë do t'jap një informacion që ne kemi 6 muaj që punojmë. Kemi marrë gjitha vendimet vetëm për gjykatën e Tiranës. Kemi marrë gjykata e Tiranës ka dhënë 3000 vendime me avokat kryesisht në gjykatën e Tiranës. 2000 janë me avokat të ndryshëm, 1000 janë me avokat kryesisht. Në burg kush janë? Janë 50% e avokatëve kryesisht tani. Sepse nuk ka asnjë avokat kryesisht që e mbron çështjen në atë mënyrë, pra nuk i jepet ndihma ligjore siç duhet dhënë. Dhe i kemi kërkuar Ministrisë së Drejtësisë, Vendin Kombëtar e Avokatisë të ndërhyjnë menjëherë që të sistemojnë pagën e avokatit kryesisht. Ka një reagim? S'ka 5 ditë që jemi drejtu dhe në të vërtetë Ministria e Drejtësisë e ka bërë ndryshimin ligjor për t'i dhënë pagën avokatëve kryesisht
jo më atë pak për një pak tjetër, dhe ka 1 vit e 2 muaj që akoma nuk e lëshon urdhin për të vepruar. Pra është miratuar, është vendos dhe nuk e nxjerrin urdhin. Që do thotë që s'kemi lek, thot. Më intereson leku, atë intereson burgu, ti biri llogarisë si shtet. A ke ma interes me majt njëri në burg, a për ta mbrojt? A në burg harxhon lek. Nuk kemi lek, thot i dhon avokatit. Pra, jemi nonsens. Ndërsa për psikologët e njëjta gjë. Veprimi ose profesioni i psikologut dhe avokatit është në varësi të personit që sa e kryen veprimin. Por ligji nuk mund të vendos ty, vendos kufi minimal, thot. 20.000 lek plus të vëshën. Por unë s'du 20, du 50, 100, është varësi time. Që se s'pëlqen më lirë, më lënë mund dhe merë një tjetër. Dhe ne dim që aktet e ekspertimit të psikologëve, për shembull, që pjesa më madhe bëjnë 400.000 lek, 2 vjetra, marrin e 2 milion, 1 milion e gjys, e marrin e faturë të vëshëje. Po kush janë këta psikologë që janë grup, që i komandon një person? Janë ata 6-7 vetë të cilët deri më sot kanë marrë gjithë fondin e gjykatës. Po merren vetëm për gjykatën civile, për zgjidhjet e martesës. Nuk po merren, nuk po hin fare në çështje tjera që janë psikologë në prokurina, kanë qenë në polici, kanë qenë në polici, tani policia ka bani e ka rregulluar që të marrin psikologët e vet, çdo komisariat ka një psikolog të vetin në mënyrë që të trajtojnë të raste. Por roli i psikologut nuk është thjesht për të bërë një akt ekspertimi. Roli i psikologut duhet të ndërhyn edhe në momentet kur je ty në gjykatë, je duke fol, je duke intervistu, s'ka rëndësi pse është avokati. Avokati bën punën e vet. Por psikologu duhet të jetë i pranishëm për shumë raste, për shumë gjëra. Gjithmonë them për ato janë krime që kanë trondit njeriu. Çdo njeri për shembull sot kryen një vepër penale dhe pendohet nesër pse e ka bërë. Ndonë se pjesa ma madhe tani e kanë kuptu shumë mirë se ka ndryshu diçka dhe bashkëpunojnë me policinë. Pra, të gjitha vrasjet që janë sot, nuk zbulohen ma nga policia, zbulohen vetëm nga autorët të cilët kanë bën veprën penale dhe pendohen, janë të penduar të drejtësisë me qëllim që të përfitojnë lirimin edhe punët e vet. Zoti Pietra, unë ju falenderoj për gjithçka përcollët në studion tonë. Faleminderit. Shikues nderuar, ne kemi përfunduar bisedën e ditës së sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Vazhdoni të qëndroni me Fax News.